përshëndetje për shikuesit e orës 7. Sot kam vendosë me pregadit risotto fungi ose risotto me këpurdha. Për bërësit që nevojitën për këtë recept janë këpurdha, kësa herë kam vendosë me shku me këpurdha portobello, një domate pastruar, dy kocka supe, orez, kombinim i këpurdhave, pak pesto, një limon, një qep dhe dy thelpin hudë. Shkojmë me vajullini. Duhet pak ma shumë puna e kepës. Dhe sot në nëzijet pa. Pra shkojmë me qep. Një qep. Pra, recepti është për 2 porcione risotto. Dy thelpin hudër të grincuar e imt. Vendosim edhe 2 katrore të supës në uj. Pra uj në shërbim për zirin e orizit risotos këtë rast. Pra vendosim qepën dhe 2 thelpin hudër. Dhe me thonë temperatur të lartë, fillim. Përgojmë pak qepën. Ta shvendosim, do me thonë, 2 gotat kafës orez për 2 porcion. Pra këtu ujnë e supën e perimeve kemi gati. Vetëm sa ta merë pak orizi vajnë mremë. Dhe vendosim venën e bardhë. Dikon 2 gote, 2 porcion. Presim të risotto apo në riz i ven. Atë absorbohet alkoholi, da. Kur rizet të pinë ven, ne e marim këpurdha. Prejmë në copa pak më. Vendosim këpurdhët. Përzi. Në tash filloj me sup, ujën e supës. Dy herë bërë. Tërë du të në stop ujën i qitë, një 3 herë. Dikon para përse 7 minuta zhjetë. Vendosim pak biberdzi. Kryp jo se puna e kocka dhe cupës është e njëllë së dush. Ta është mundu me fillu me domatën. Filloj me parmezan, dykon për 2 porcione 100 gram. Përzin. Pra magdanozin së bashku me bazil. Vendosim magdanozin me bazil. Bazili përshkak shijes, erës, aromës, po edhe dekurit të risotës, punë ngjyra. Është të thuaj se gati. Këtë mos, të e bojmë. Sosin me limon dhe butef. Pra i marim një limon, një shtrydhe, vendosim dorën për shkak të fara. Buter, një limon, ndikon 100 gram buter.
cili duhet të vendosës, dhe vendoset ko pas ko e kapak. Kjo përzimja është pejt e buterin me limon e përman kremin. Po në temperatur të mesme, jo temperatur të lartë. Rëzëtëm, vendosin në mes. Ta shpifi qisim, dekor, brokoli, aldanos, këto e bën si pas dëshirës, në fun të rumullakt, unë e kurdo, ta shvendusim edhe lemon butter sauce. Kjo ke risotto fungi, ose risotto me kurdo mix. Me lemon butter sauce.